Kjo tokë për çmimin që ka për metër katror në këtë zonë ku ndodhet është realisht okazion. Përshëndetje miq të Century 21 Astoria dhe të rrjetit Century 21 Albania. Ndodhemi sot në një vend shumë të bukur, pranë Petrelës, vetëm një kilometër në vijë ajrore dhe një kilometër larg TEG-ut. Po prezantojmë për ju këtë tokë arë për ndërtim, e cila ka një sipërfaqe totale prej 11.500 metra katror. Në gjerësinë e saj i ka 72 metra, në anën e majtë janë 198 metra dhe në anën e djathtë 148 metra. Kufizohet me lumin e bukur të Erzenit, është një pllakë e rilevuar, e rrethuar dhe ideale për ndërtim. Disa dhëna për koeficientët janë që këtu intensiteti është 0.3 dhe koeficienti i shfrytëzimit dhe i ndërtimit është 30%, që i bie në 11.500 metra katror janë 3.450 metra katror ndërtim. Kjo tokë e mrekullueshme është ideale për çfarëdo lloj biznesi, mund të jetë një agroturizëm sepse lidhet shumë bukur me lumin e Erzenit, mund të jetë një kompleks sportiv, mund të jetë një stadium i parametrave të fundit të UEFA-s, mund të bëhen ndërtime, atë e dini ju. Unë jam Fisnik Açkaj, brokeri i Century 21 Astoria. Nëse keni interes për këtë mrekulli këtu, na kontaktoni te numri i mëposhtëm.